Kombëtarja e Kosovës nisi përgatitjet për ndeshjet e qershorit të vlefshme për ligën e kombeve me disa mungesa. Kalendari ngjeshur nuk është problem për trajnerin francez të Kosovës, Albania mungesa. Ai tha se ka mjaftueshëm lojtar për t'i përballuar ndeshjet. Për mungesa po flisni ju, jo unë. Lojtarët që janë këtu janë të kënaqur që janë këtu. Ne do të përgatitemi me shumë ambicie dhe motivim. Trajneri është i zgënjur me vendimin e kapitenit të U21, Vin Kurtulus, i cili zgjodhi Suedinë edhe pse u ftua nga kombëtarja e Kosovës. Fakti që ne kemi ftuar të luaj për Kosovën nuk do të thotë se do të kishte minutazh. I kam bisedat, a i ishte i kënaqur për vendimin që e ka marrë për të luajtur me ne, por në fund vendimi u takon lojtarve. A i nuk vuri objektiva për 4 ndeshjet që e presin, megjithëse synon të marrë rezultatet më të mira në grup. Do të marrim se cilën loj veç e veç, e pse jo në fund të përfundojmë si lider të grupit. Kosova gjatë qershorit do të përballet me Shqipërin 2 herë me Greqinë dhe në fund me Irlandën e Veriut.